Faleminderit shumë, faleminderit për interesimin e madhë që po tregonin, pra këtë kuvendit 9 zgjedhor të LDK-s dhe në vigjilje 30 vjetorit të themelimit LDK-s. Kryesia LDK-s dhe kryetari Isa Mustafa po vazhdojnë me punu dhe me përmbyllë angazhimin lidhur me përgatitjen e kuvendit për nesër, i cili fillon punimet në orën 10. Ne me kryetarët e degëve të LDK-s finalizum angazhimet tona për ndërtimin e një mobilizimi të delegatëve të LDK-s. 355 delegatë tashmë kanë konfirmu pjesëmarrjen. Do të kenë kushte pune dhe kushte konkurimi, njëjtën ku. LDK-ja po parafron qëndrimin lidhur me mbështetjen e kandidatit që përfaqëson unitetin e gjitha strukturave, edhe unitetin politik LDK-s, natyrisht që njëjtën kohë garanton pjesëmarrje dhe konkurrencë për gjithë ata që nesër formalisht i paraqesin kandidaturat në kuvendin e 9 zgjedhor. Faleminderit shumë. Unë jam pjesë e ekipit i cili përpunon në këto angazhime dhe natyrisht duke qenë pjesë e këtij ekipit mirë dhe të madh punues, besoj shumë që deri nesër 9:10 kur rreshtja nuk do të çuhet nga askush. Unë kam iniciuar dhe kam proklamuar jashtëzakonisht çështjen e marrëveshjes politike dhe unë e përmbajmë deri në fund. Nuk ka pas marrëveshja politike të bëjë me njëmët, përveçëm ka pas bëjë me përfaqësimin e unitetit më të gjatë të LDK-s si autoritet. Brazili, e thatë, ju e thatë që jeni ofër gjithë së një emri, kush është ai, a është Isa Mustafa apo jo? Unë i përmbahëm angazhimit tim sepse ne po finalizojmë punimet realisht dhe duke respektu normën e punës edhe normën e statutit LDK-s, juftoj që nëse në orën 10 të gjithëve ta vërtetoni këtë që po konfirmoj tash. E kjo është që LDK-ja do del me qëndrim unik dhe do të merë para qytetarëve të saj, para antarësisë saj në latë parë nëse, delegatëve, po qytetarëve përgjithësinë e dyfish duke dëshmu se si punohet dhe se si arrijet me angazhimet përbashkëta rezultati në pritje që është. Gazir, që komentani e firën e presidentit Paqe që për mandatarë për LDK-ja duke me devizë dhe si pas gjatëve njërë për njërë më të në basë të qërje? Ne kim pasi shfrytëzim drejtës kushtetuese që ka presidenti i Republikës. A ju ka adresu partnerve të koalicionin, në ka të bëjmë i LDK-n. LDK-ja këtë fazë silet me kulturë institucionale, por duke qenë vigjilet kuvendit, naturisht ne nuk jemi pjesë asë një zhvillimi që ka të bëjmë me këto. Unë besoj shumë që qëndrimin tonë du të rikonfirmojmë edhe njëherë. Këtë qëndrim është që vendi kërkon zgjedhje, dhe zgjedhjet janë rruga vetme cila garantojnë legitimitet dhe institucionet pranume në Kosovë. Një pyetje për disa persona që kanë peshë në LDK. Pse është Isa Mustafa i pa kapshëm ose i pa pranushëm për rikandidim ose për të bërë prapë kryetari të LDK-s? Ka të bëjë ma shumë me spekulime jashtë LDK-s, me thonë drejten edhe gjithë shka që mund t'i konfirmoj edhe njerë. Isa Mustafa si kryetare ka përgjithsinë e dy fesh, përgjithësia e parë është që me ndërtu një unitet sa më të madh mbrenda strukturave, edhe dyta është garantues i rregullshmërisë dhe i lidhshmërisë kuvendit të LDK-s. Kështu që ka punu pa ndërprerje këto javë,
në arritjen e këtij ambienti i cili definitivisht sot po mbërmbyllet dhe nesër LDK-ja është në pritje që të sjellë një rezultat jashtëzakonisht të pritur edhe ai rezultat do të jetë suksesi i përfundimit të punimeve sepse edhe kryetari edhe këshilli drejtues do të dalë nga delegatët, nga votimi i delegatëve. Gazeti është demokratike ata 355 delegatë me pa kandidaturat vetëm pak minuta para se më votojnë. Delegatët e LDK-s i njohin gjitha emrat, gjitha kandidaturat, edhe është rrafshin shumë demokratik. Ne, s'kam programe kandidatit? Kandidatit do t'i paraqesin programet para delegatëve në si kuvend. Natyrisht që do t'ket kandidem, do t'ket prezentim, do t'ket nominime, edhe në fond konfirmime ose zgjedhje. Gjithë proces i mbrendshëm, ai gjithë shka që lidhet në kulturën e demokracisë mbrendshme LDK-s, delegatët e LDK-s, struktura LDK-s e njef. E njef shumë mirë edhe është pjesë e ati angazhimi edhe nesër. Ne për 514 vota elektorale e kemi një delegat, që është një përfaqësim jashtëzakonisht i madh në krahasim me gjitha partitë tjera, sepse 355 delegat janë përfaqësues më të mëdhaj dhe më legjitim që i ka struktura LDK-s edhe në Kosovë edhe jashtë Kosovës. Zotë Raziri, pse gjithë ky sekret për të ditur kush është kandidat dhe për të ditur a është zotë Mustafa kandidat konsensual? Po le përshtypje se ose po doni të bëni spektakël për ta bërë të rëndësishëm kuvendin ose keni probleme të cilat nuk po doni të paraqit. LDK nuk ka nevojë për spektakël, është LDK-ja ka nevojë për me konfirmu në proces zgjedhor për rolin dhe peshën e saj që ka në jetën publike. Jo apot edhe apo bindeni që pale dhe kënë asë nuk ka zgjedhje, asë nuk ka zgjidhje. Dhe pale dhe kënë qeverit rëdzohën edhe binë shumë shpejt. Që ne jemi të interesum me na leju me punu këtë proces në brendë shumë si pas regullave dhe normave që ka LDK-ja. Edhe LDK-ja është partia vetme që është e hapën dhe legale në gjdo kuptim. Faleminderit shumë. Juroj ditë në barë, shihemi nesër në orën 10. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова